Gurë të gjallë, të ndërtojmë një jetë të themeluar mbi shkëmb, mbi gurin e qoshes, Jezus Krishtin. Mesazhe i ndryshuese nga shërbesa e pastor Shkëlqim Barakut. Zoti e njeh natyrën e njeriut dhe e di që nuk ka qëndrueshmëri, por Perëndia është i njëjtë, i pandryshueshëm. Ai e ka treguar këtë gjë përgjatë historisë, sidomos gjatë Testamentit të Vjetër me popullin kokëfort të Izraelit. Vetëm te Krishti ka qëndrueshmëri. Krishti është i qëndrueshëm dhe kisha e tij është e themeluar në qëndrueshmërinë e tij. Ku është themeluar kisha e tij? Në qëndrueshmërinë e tij, në dashurinë e tij të qëndrueshme. Në vijim juftoj të ndiqni pjesën e dytë të mesazhit, Qëndrueshmëria e Krishtit nga pastor Shkëlqim Baraku. Nuk ka themelin e Jezus Krishtit, asnjë lloj sistemi. Nuk ka asnjë lloj sistemi. Ja se është sistemi demokratik, ja se Amerika po përpiqet të trenojë tërë botën për këtë sistem, mbi ekonominë e tregut të lirë, dhe është mbështetur dhe themeli kryesor janë të drejtat e njeriut dhe tingëllon shumë bukur të drejtat e njeriut, por të drejtat e njeriut kush i ka shkruar? Të drejtat e njeriut dhe detyrat e njeriut janë në Bibël. Dhe në qovë se shkruet një libër tjetër përveç Biblës, dhe na flet për të drejtat e njeriut, për një sistem, për një rend, atje nuk ka qëndrueshmëri. Vetëm Jezus Krishti është i qëndrueshëm. Në librin e Hebrejve thuhet, është i njëjtë, dje, sot dhe për jetë. Kështu thuhet, vetëm Jezus Krishti është i njëjtë, dje, sot dhe për jetë. Kurse njeriu me prodhimin e trurit të ti, me gjithë intelektualin e ti, me gjithë gjuarsin e ti, nuk është i njëjtë dje sot dhe për gjithmonë. Ju shikoni që bëhet në politikë. Deri dje për krau, putheshin së bashku, anin së bashku, pinin së bashku, tash i luftojnë për kundrejt njëri tjetrit, jo së bashku në një front. Por janë balë për balë njëri tjetrit, politikanët. Kështu është kudo në botë, nuk është vetëm në Shqipëri, mos mendoni që është pa qëndrueshmëria, është në mbarë botën. Bota është e zhytur në një moçal. Bota ka hyrë në një grop të thellë dhe nuk del dot. Keni parë ato filmat në xhungël që bëjnë ca gropa të mëdha, i mbulojnë me ca degë të lehta dhe kalojnë luanët që janë shumë trima dhe nuk dalin dot. Perëndia e ka ditur këtë gjë që njeriu është i paqëndrueshëm, prandaj zgjodhi një popull, zgjodhi popullin e Izraelit dhe nuk i tha ndiqmë. Kur i foli Abrahamit. Abraham, ja ku jam. Lere vendin e Kaldeasve dhe shko atje ku do të them unë. Zgjodhi një popull. Dhe çfarë vendosi me këtë popull? Vendosi një beslidhje dhe brenda kësaj beslidhje, një nga më kryesoret është, unë thot Perëndia do të jem i qëndrueshëm. Unë do të të udhëheq ty në tokën e premtuar. Dhe që atje i premton Abrahamit dhe i thot se nga fara jote do të bekohen të gjitha kombet, pra një premtim më i madh akoma, jo vetëm në tokën e premtuar, por unë do të shpije të gjitha ata që do të jenë të bekuar prej te në tokën e premtimeve. Ku është toka e premtimeve? Është lartë në qiell. Dhe Perëndia në këtë beslidhje vuri qëndrueshmërinë e vet si linjë. Vuri qëndrueshmërinë e vet që ti do më katosh gjatë gjithë jetës sende. Ti do të rriqesh mbrapa, unë do të heq nga populli i Egjiptit në liri, ti do të kthehesh përsëri në shkretë të tire, do thuash, më mirë të shkojmë dhe të vdesim atje në Egjipt. E do të rriqesh para e mbrapa, por unë do qëndroj njëjtë. Unë do qëndroj njëjtë. Njeriu është i çuditshëm. Kur hyri Jezus Krishti në Jeruzalem, si thëriste populli i Izraelit? Ju kujtohet? Osana. Osana, Osana, Osana në lartësi. Dhe pasaj,
Kur e quan Jezusin në kalvari, si thërisnin? Të njëjtët njerëz, i njëjtë njeri. Njeri është i paqëndrueshëm. Sot është shoku tënd i ngushtë, nesër është armiku tënd i betuar. Sot ishin ata që adhuruan Jezus Krishtin dhe thanë, Hosana, Hosana, Hosana në lartësi, i thanë Jezus Krishtin. E lartësuan në lartësi. Dhe mbas disa kohësh, të kryqëzohet. Kur Jezus Krishti i thërisin Hosana, natyrisht ai ishte e gëzuar që lavdëroheshe Perëndia, lavdëroheshe biri Perëndis. Po kur ishte i kryqëzuar, kur thanë të kryqëzohet. Ndryshoi Jezusi? Në Gjoni 3:16, Jezusi thotë, Perëndia aq shumë e dëshi botën, sa që dha birin e ti të vetëm lindur, që kushdo që beson në te, të mos humbas, por të ketë jetë të përjetshme. Për këtë erdhi Perëndia. Perëndia nuk luan siç luan njerëzit, siç luajnë njerëzit. Njerëzit thonë Hosana, dhe pasaj thonë të kryqëzohet. Kur thonë Hosana, Perëndia është i gëzuar. Kur ne lavdërojmë Perëndin, Perëndia është i gëzuar. Por edhe kur ne se lavdërojmë Perëndin, Perëndia është i gëzuar. Se lavdërojnë të tjerë Perëndinë, por nuk është që të akmeret me ne. Perëndia ka ardhur të na shpëtojë, të na falë, dhe pavarësisht se si sillemi ne, Perëndia do të na falë. Pavarësisht se si sillemi ne. Pavarësisht se ne themi Hosana, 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 dhe pavarësisht se pasaj ne themi të kryqëzohet, Jezusi në kryq thot, o atë Perëndi, fali se nuk din se çfarë bëjnë. Shikoni qëndrueshmërinë e Krishtit. Shikoni shtyllat ku është themeluar kisha e ti. Në qëndrueshmërinë e ti. Në dashurinë e ti të qëndrueshme. Thuhet shumë qartë. Zoti i drejtoftë zemrat tuaja tek dashuria e Perëndisë dhe tek qëndrueshmëria e Krishtit. Dhe bota e zhytur në këtë moçal, më së pari ka nevojë të dalë nga moçali. E di kush quhet kisha? Kush është kisha? Me një përkufizim. Nuk them që ta thoni si që mendoj unë, se ka shumë përkufizime. Njeri thot të gjithë besimtarët e Jezus Krishtit, është e vërtet. Është kish. Tre veta në qofë se mblidhen për fjallën e Perëndisë, është kish, tjetër. Nusja e ti, që sa emra ka, kisha, tjetër. Të gjithë të rilindurit përsëri janë kisha e Jezus Krishtit. Të gjithë ata që janë të rilindur, gjomëthen të rilindur, që kanë dalë nga kjo grobë, kanë dalë nga kjo moçal që ka zhytur botën, dhe është edhur në mbretërinë e Zotit, është në duart e Jezus Krishtit. Ky quhet i rilindur, dhe çdo i rilindur është nusja e Krishtit, është kisha e Krishtit, është besimtari i Krishtit. Është në duart e sigurta, është në duart e të qëndrushmit. Është në duart e të qëndrushmit. Lexojmë në psalmi 40, vargu 1 dhe vargu 2. Unë kam pritur me ngulm dhe me durim Zotin, dhe ai u përkul mbi mua dhe dëgjoj britmën time. Më nxori jashtë një grope shkatërimi, nga balta e moçalit i vendosi këmbët e mia mbi një shkemb dhe i ka bërë të qëndrueshme hapat e mia. Pra, Jezus Krishti është shkembi i jetës. Mbretëria e Zotit, thot ai, ngjan me një që e ngriti shtëpinë mbi shkemb. Erdhi dallga, erdhi furtuna. Por shtëpia nuk lojti. Erdhi dallga, erdhi furtuna, por shtëpia nuk lojti. Mos u krahasoni me njeriu. Unë dëgjoj shpesh herë, dua t'ju sqaroj një gjë. Nuk ka as edhe një në këtë botë, as edhe një qeveri që të jetë themeluar sot në këtë shekull, në shekullin e 21, në vitin 2001, mbi themelin e sigurt të Jezus Krishtit. Tini të bindur, nuk ka as edhe një. Se ndryshe Perëndia nuk do të kishte nevojë të ngrinte kishën e tij. Populli Izraelit
Edhe se është populli i zgjedhur i Perëndisë, ka qenë i qëndrueshëm, ka qenë i paqëndrueshëm, ka qenë i qëndrueshëm, ka qenë i paqëndrueshëm. Kërkoi një mbret. E dini ju që kërkoi një mbret, udhëhiqeshe nga Perëndia, nga fjala e Perëndisë, nga profetët e Perëndisë, nga shërbëtorët e Perëndisë, nga altari i Perëndisë, nga fjala e Perëndisë. Dhe më në fund kërkoi një mbret. Pse kërkoi një mbret? Sepse pa mbretër. Ky është njeriu. Pa një gjë tjetër në një vend tjetër, kërkon ata. Sa del një gjë e re dhe të tërë luftojnë drejt sa gjë e të re. Ta rëmbejnë sa më parë. Në qovë se ka dikush, gjelozia, lakmia, e plot gjera që mund të shtyjnë nga brenda, pse ajo i shkaq edhe unë. Në një malë mund të studiojnë 10 veta për të njëjtën degë, sepse, vapse, kjo do të anëzirë doktoresh edhe unë djalin doktor, edhe unë qupën doktoresh, edhe unë për mjekësit. Me qenë se ka y, ka ky, ka me dhe unë. Kështu kishin kombet mbret, deshte dhe Izraeli mbret. Edhe me gjithë se Perëndia i vendosi një mbret, nuk hoqi dorë nga populli Izraelit. Edhe sot Perëndia nuk ka hequr dorë nga populli Izraelit. Të gjitha profecitë e shkruara në Bibël, po realizohen një për një. Perëndia i ka syt mbi popullin e Izraelit në kishën e tij. Perëndia është i qëndrueshëm. Një, Perëndia është i durushëm. Ne duam të jemi të qëndrushëm, po s'kemi durim shpesherë. Ne nuk kemi durim të shikojmë rezultatin. Asnjëherë nuk vjen rezultati 2 plus 2 barazi 4. Në jetë nuk është kështu. 2 plus 2 bëjnë 4. Por në jetë nuk është kështu. Nuk ndodhë kështu në jetë. Sepse në jetët je në provë, je në testim. Perëndia të ka vend në testim. Në qovë se Perëndia nuk do të vinde në provë njëriun, nuk do të kishte nevoj të ishte djalli në këtë botë. Nuk është gjë e madhe për Perëndinë që ta marë djallin e ta edhe që ta shinë në zjarin e përjetëshëm. Është do një problem i madhë? Apo i ka dal nga vëmendja djalli? Si, e besoni ju që Perëndia e di që është djalli në përkembë? E dini ju që Perëndia e di se sa fuqi ka djalli të tundoj poshtë e lartë? E dini ju se sa fuqi ka djalli të rëmbej? Të tëra e di, po kur i dini ju Perëndia nuk e di? Pra Perëndia e di se ç'bën djalli? Perëndia e di punët e djallit? Perëndia e di shkatërimin e djallit? Perëndia e di tundimin e djallit? Perëndia e di xhelozinë e djallit? Perëndia e di lakmin e djallit? I di të gjitha. Pa e ka lënë djallin për të provuar dhe për të testuar të tij. Që ne të kalojmë në përsprova dhe pasaj të shkojmë në mbretërinë e Zotit. E dini ju që Perëndia e di se sa fuqi ka djallit të tundoj poshtë e lartë? E dini ju se sa fuqi ka djallit të rëmbej? Të tëra e di, po kur i dini ju Perëndia nuk e di? Pra Perëndia e di se ç'bën djalli, Perëndia e di punët e djallit, Perëndia e di shkatërimin e djallit, Perëndia e di tundimin e djallit, Perëndia e di xhelozinë e djallit, Perëndia e di lakmin e djallit. Do të kalojnë dhe e vetmi as provë që kërkon Perëndia në qëndrueshmërinë e beslidhjes që ne kemi bërë me Perëndin. Kur Perëndia na ka thirrur, Zoti na ka thirrur, ne kemi thënë po Zoti Jezus. Keni lexuar në atë librin e zbulesës? Letrën drejtuar 7 kishave në Azi, në fund të librit të zbulesës, madje, jo vetëm. Atje thot kush ka vesh le të dëgjoj, pra Perëndia gjithmonë bën thirrje, unë ri përpara derës tënde dhe trokas. Po në fund të këtij libri thuhet: Eja, Zoti Jezus. Dëgjuat pjesën e dytë të mesazhit Qëndrueshmëria e Krishtit nga pastor Shkëlqim Baraku. Për çdo pyetje mund të na shkruani në adresën tonë elektronike radioemanuela@gmail.com dhe për çdo gjë mund të vizitoni faqen tonë emanuelradio.net. Deri në programin tonë të ardhshëm, miru dëgjofshim.